Ndarja papritur nga jeta e politikanit dhe drejtuesit të shoqatës Tirana Arben Tafaj ka shokuar miqtë e tij të afërt. Shkëlqim Hajdari shkruan në rrjetet sociale se pikërisht sot e kishte lënë të takojë për drek me Benin, siç drejtoi ai. Arben Tafaj, vëllai, miku, shoku, ka ndëruar jetë papritur. E di se ky lajm do të i dhërojë shumë njerëz në Tiranë, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Një jetë bashkë i mirë i Ben, në çdo gëzim e idhërim familjar, shoqëror, në çdo ngjarje që lidhej me Tiranën tonë të dashur. Nuk kam fjalë. Sot e kishim lënë për t'u takuar për drek, por Zotit nuk i dilet para, shkruan Hajdari. Për ngjarjen e rëndë ka reaguar edhe ish presidenti Bamir Topi, i cili thosë se Tafaj ishte një dëshmitar se si politika diellzore mosmirnjohëse e la komunitetin mikpritës gati pa përfaqësi. Ikja e befte një miku, një telefonatë pazakont herët në agim, lajmëronte ikjen e papritur nga jeta të Ben Tafajt, shokut e miku tim qysh nga fëmijëria. Pas përballimit me shumë forcë e dinjitet të një sëmundjeje të rëndë të vitit që kaloi, vdekja e tërhoqi pamëshirë aksidentalisht në mjediset e shtëpisë së tij, në malin e Dajtit që, sikurse i thonim njëri tjetrit, mbetet për Tiranë si simbolika autentike origjinës sonë dhe frymëzimi i shpirtit për çdo ditë që jetojmë. Familja humbi njeriu në shtrenjtë, bashkëshortja njeriu në jetës, fëmijët babane udhëheqësin shpirtëror në jetë, motra e vëllai njeriu në gjakut të tyre, duke krijuar një boshllëk të madh. Tirana humbi djalin e urtë Fisnik, i cili punoi e u mundua shumë për ruajtjen e promovimin e vlerave të qytetit ku lindi, jetoi dhe që e donte shumë. Qytetaria e Tiranës humbi përfaqësuesin dinjitoz të palodhur, pjesëmarrës aktiv si intelektual, por edhe si kryetar afatgjat i shoqatës Tirana, i cili u përfshin në jetën politike të kryeqytetit me përkushtim për të përfaqësuar atë që nuk e përfaqësonin kurse si kolegët e tij, pasi askush si ai nuk mundi ta donte ta ndjente më shumë atë. Arben Tafaj ishte dhe do të kujtohet si një përfaqësues autokton i komunitetit fisnik që ka pritur kurdoherë banorë të rinj nga vizet të Shqipërisë. E pikërisht së bashku me ata ka punuar për të ndërtuar ura komunikimi njerëzor në gjurmët e të parëve të Tiranës, por ai ishte edhe dëshmitar se si politika diellzore mosmirnjohës e la komunitetin mikpritës gati pa përfaqësi. Për këtë arsye ati u desh të punoj shumë për të mbajtur gjallë traditën dhe historinë e Trevës si individ dhe kryetari i shoqatës Tirana me të cilën ai ishte i lidhur në mënyrë organike. Ikja pakthime e Benit drejt një bote tjetër natyrisht le dhe pengje. Në kohën kur marrëdhëniet njerëzore janë dobësuar apo tjetërsuar ndjeshëm vitet e fundit, marrëdhënie për të cilën punoj fort për një mjedis më të shëndetshëm shoqëror. Vdekja e zezë për çdo njeri nuk dihet se si vjen në çfarë thanash ndodh, ndonë se aksidentale dhe pa besë. Ajo e mori Benin ton në hapësirat e shtëpisë së tij, pa shqetësuar njëri. Tirana, familja e shoqëria e gjerë që ai ndërtoi, do ta kujtojnë me respekt e mirënjohje Arbenin, qofti parajsës, shkruan ish presidenti. Tafaj u rëzua aksidentalisht nga një lartësi prej 10 metrash pranë banesës së tij pas mesnatës dhe ndroi jetë në spital. Ai është paraqitur në urgjencë në spitalin e traumës pa ndjenja dhe për shkak të plagëve të rënda, nuk ja doli dot.